أمي حياتي وجنتي أنت عيوني وبسمتي <متصفيق> حبك شعاع بموجتي والشعر من <متصفيق> حبك يسيل والشعر من حبك السلام عليكم شيكو استندرور باتيا مشيرة الله تتوفشين بيو Takohemi këtu për të realizuar së bashku emisionin ton dhe tuaj të jetojmë me Islam. Tema të cilën do të trajtojmë sonte ka të bëj mbi me meditimin. Misafiri jonë për sonte është hoxha ndëruar Hafezat Dauti. Hoxha ndëruar, assalamu alaikum dhe emirse edhe. Aleikum salam, dhe mirësë e jo gjithëm, falim dhe arës së parja, ka si të nga të qëfar është meditimi, apo qëfar në nënkuptojmë me fjallën meditim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلما دريمت لفدريمت أذجيثة أذريمت إتكون الله جل شانه وجل جلاله كريوس تجسيس زوتي تبوترة أتى فلما مندريم أذبتم بريتي فالي مشير نديم وززيم أذجيثة ميرتي كركم سلواتت دسلامت إتشان بين أمريتون محمد صلى الله عليه وسلم familjes të ti të pastër, shokëve të ti, dhe gjithë dhe të cilët kanë djekë rrugën e ti, janë duke në dhe e do në djekën e dhe që deri në ditën e gjikimit. Në fillim, shfridzoj rastin t'ju falemendroj edhe juve për ftesën që na e keni bërë dhe t'ju shprejim mirë njohje pikrisht për temën për të cilët është zjedhër të flasim sonte, e që është meditimi, e, unë do të kisha emruar pak më ndryshe, meditimi si një adhurim, një ibadet i haruar në mesin ton, në shoqrin ton, apo në kohën tonë në të cilën jemi duke jetuar. Meditimi, po që se e marëm fjallën meditim, qëfar dhe me thanë meditim, meditim është një përkushtim fetar, ose ushtrim mendor dhe shpirtror në të cilën njeri përqendron mendjen e ti në një pik të vetme, fjallë, fjali apo emër, për të arritur një gjendje apo shkallë më të lartë të vetëdijes shpirtërore. Derisa themi meditim, nuk do të thotë mendim, nuk do të thotë kujdesje, por do të thotë të gjitha këta të përmbledhësh dhe të vetëdijesohesh apo të kujdesesh për diçka duke menduar në atë aspekt që të arrish ta kuptosh një çështje ashtu siç duhet. Andaj themi që në aspektin fetar islam, meditimi është një adhurim që krihet me zemër, është një prej ibadeteve që krihet me zemër e jo me gjimtir. Se qëfar në nënkuptojmë me meditimin, pra të meditosh do me thonë të mendosh për diqka, të logikosh për diqka, të kujtosh për diqka, me kujdes në përpikshmëri dhe i përqendruar vetëm në ate, kjo është të meditim, pra në diçka të posaqme, ndaj themi se kjo adhurim është një nga adhurimet që fatkeqësisht është haruar në kohën e sodit, nga se shumë pak prej muslimanve ndalen dhe eshtin mendjen e tyre, logjikën e tyre apo zemrën e tyre për të logjikuar, për të menduar, për të përqendruar që për të, për të përfituar një bindje më së tepërmi në atë çështje që është e, që ka filluar të meditoj apo diçka tjetër. Hoq, kur thoni që meditim, një adhurim i haruar, hoq, a mund të pak më qartë të shpjegoni për këtë dhe qëfar mund të arritë në këtë adhurim? Themi dhe kemi të drejtë themi se është një adhurim i haruar nga se po shojmë sot njerëzit se e kanë sa pak kanë një huri mbi madhështin e Zotit, sa kanë një huri mbi eksistencen e Zotit, se është pasi nuk e kanë ende të bindur dhe të kuptuar se po të ndalesh dhe të meditosh, të mendosh rreth madhështisë së Allahut, rreth ekzistencës së Allahut, krijimtarisë së Allahut xhaleshan ve xhalla xhalaluhu, atëherë kuptohet se njerëzit do të jenë më afër Allahut xhaleshan ve xhalla xhalalu, do duan ta duan më shumë ti Allahun subhanahu ve taala, do të jenë më më në rrugë drejt, më të bindur. Dhe prandaj themi se ibadet që njerëzit asçi e varrin veshin meditimit, nuk ndalet, mendojnë se kret jeta e tyre apo bota në të cilën e jeton ai është vetëm ashtu ë uh, si e mendon ai, anë a realiteti thret kret diçka ndryshe. Meditimi është një prej adhurimeve që të çon drejt njohjes së Zotit. Njerëzit sa e njohin Zotin sot sa kanë informacion mbi emrat e Zotit, mbi sifatet, cilësitë e Allahut xhallashan ve xhall xjalaluhu. Po meditimi është po ashtu një çështje apo një ibadet që e mundson njeriu besimtari të besimtarit ta njohë Zotin më mirë ti njohë emrat e ti, ti njohë sifatet e ti, është një ruk më e lehet për ta njo Allahun Gjellëshanu e Gjellë Gjellaluhu, për ta njo dëvërtetën, për ta njo hakin për të njo pra atë që duhet. Ibni Kajimi thot se njoja e Zotit është dilojsh. Njoja e egzistencës së ti, ko futën njerëzit e mirë dhe të kichin, dhe njoja ati përmes mes në djenjave, si ajo e dashuris, malit, turpit, frigës, dëshires për të vërë vepra punë të mira, për hirtë Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu hum. Këndaj, shumë herë njerëzit ndoshta e thonë e besojnë në Zotin, mirë po ato e besojnë kur ndodh ndonjë fatkeqësi dhe ai ndalet mendon dhe kur e sheh ë uh, kur e sheh dridhjen për shembull të termeteve ose kur shet diçka ndonjë fatkeqësi në familje, atëher thotë i shkon mendja tek Zoti. Dhe at, a, a thua mjafton vetëm njeriu të mendon dhe të mediton rreth fuqisë sa Allahu xhaleshan u xhalla xhalalu pikrisht vetëm në këso raste, apo ai duhet të gjithmonë të besoj, të meditoj, ta forcoj bindjen e tij ndaj Allahut xhaleshan u xhalla xhalalu, ndaj fuqisë së Allahut subhanahu wa taala, dhe në anën tjetër po ashtu ai të ndjej ndaj Allahut xhaleshan u xhalla xhalalu dashuri të ndjej ndaj Allahut xhaleshan u xhalla xhalalu mall për të krijuar punë të mira, të ndjej frigën të, drojen ndaj Allahu xhaleshanu ve xhale xhelaluhu dhe ti shtohet edhe më tepër dashuria ndaj Allahut. E kur kjo ndodh? Pikrisht ndodh në ato momente kur njeriu ndalet dhe mediton. Për shembull, ndalet dhe mediton për emrin e Allahut Ar-Rahman. Del në hapësir, del dhe shikon mëshirën e Allahut ndaj gjitha krijesave. E she prej bubrecit deri në dallëndishën apo shqiponjën më të lartë apo në kafshët e tjera kush është ai cili u shqen, i cili ushqen, i furnizon ose po të po të marrim emrin e Allahut Ar-Rezzaq. Do thotë se njeriu kur e nje, kur mendon, mendon dhe mediton hapësir apo diçka tjetër, atëherë sigurisht se ati i forcohet edhe më tepër bindja, i forcohet imani dhe si thëm edhe më herët, e gjejn rrugën më të lehtë për të njohë Allahun subhanehu wa ta'ala. O që a mund të nga të regoni se si mund të shfaqet meditimi si adhurim? Vlera dhe rëndësia e këti adhurimi shfaqet në shumë mënira. Mëndëm, kur është fjala për meditimin, por më smirti do të, do të na e bojnë të qartë dhe ta kuptojmë mënirën apo kur të shofim biografin historin e pengamerit sallallahu alaihi wasallam dhe do të kur do të shohim periudhën e parë të fillimit të shpalljes të pejgamberdhëkut të <coughs> pejgamberit tonë dashamir Muhamedi sallallahu alaihi wasallam do të shohim se si është faqja meditimi dhe si është si ka qenë kjo adhurim, kjo ibadet tregon hatigje, bashkëshortja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pikrisht në periudhën para se të fillonte shpallja e Kuranit. Dhe thot ajo se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam filloi të pëlqej vetmia. Pra ende pa ardhur Xhibrili. Ende pa ardhur urdhni Allahu xhalla shanu ve xhalla jalalu. Kështu thot Hatijja që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam filloi të largohej prej njerëzve kur i se ata banin gabime, banin gjonahe, banin shirkë Allah të zëve gjelë. Dhe thot Hatigja, pasi ati filloj i filloj të i pëlqej vetëmija, shkonte në shpelën hira dhe adhuron të zotin natën. <coughs> Qëka bon të penga sallallahu aleyhi wa sallam? Qëfar adhurimi? A, si adhuron të Allahum subhanahu wa ta'ala Muhammed a.s. në shpelën hira? Pikrishtë a i adhuron të duke medituar kur i njerëzit si veprojnë, si shkelen të drejtat e gjinis femërore, të jetimave, të robëve. Kur i shihet të çabën qarshi prej shpellës Hira se është embuluar me shumë idhuj. Thuhet se mbi 360 idhuj ka pat. Dhe kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjithmonë meditonte fillon të të meditoj dhe ki meditim konsiderojt adhurim i badet i pengamerit sallallahu aleyhi wa sallem. Këtë bënd të para se të fillon të shpalja e Kuranit. Dhe ki është adhurim që e qonë drejt njoje së Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalhu vetë pengamerin sallallahu aleyhi wa sallem. Dhe e pregatiste që ki i badet meditimi, e pregatiste për mesajin që do t'i përcil të më pas njerëzive umetit të tim. Qëfar bënë të Muhammedi a.s. në shpëllën hira? Bidin tonë të rrëth të Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu Dhe pikrisht momenti kur i erdi Gjibrili dhe i a tha fjalët e parat të cilët ma veç të gjithë besimtarët e kësaj uh, treve e din e kanë dëgjuar sigurisht edhe në dëgjuesit e din se fjalët e para të Gjibrilit të cjetë Allahu Gjellëshan wa Gjellë Gjellal i a shpalli Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam ishin ledo, mëso, studio medito dhe kështu nuk i a tha këtë fjalë vetëm si me të butë, me të mirë po të regohet në historinë islame dhe se shumë si dhe si pas shumë transmitimeve, se Gjibrili e ka kapë dhe e ka shtërnguar për nga mërën a.s. Dhe kjo do në të thotë se ka dasht të i tregoj se kjo është një punë shumë serioze. Nuk është punë loje, nuk është punë shakash. Andaj duhet me i hapsit, duhet me, me u mëndu që dhe vazhdohet pra në këtë adhurim nga se ti duke medituar këtu, duke bërë këtë adhurim pra ja që erdhi e vërteta. Erdhë shpalja, filluan fjalët e para, po pikrisht ato fjalë ishin lexo, mëso, studio, medito në emër të Allahut xhallashanuhu. Andaj nga kjo nën që edhe ne si besimtar, nëse dëshirojmë që të jemi më pranë Zotit, më afër Allahut xhallashanuhu ve xhalla xjalaluhu, duhet më undal me gjithë moment, me gjithë kohë dhe me meditu rreth krijesave të Zotit, rreth veprave madhështisë së Allahut xhallashanu ve xhalla xhelalu nga se duke medituar, duke menduar dhe duke u kujtuar në ato të mira të cilat do të ndoshta do të flasim më vonë, njeriu i afrohet Allahut xhallashanu ve xhalla xhelalu, njeriu arin uh, ta njoh Zotin, ta njohë fuqinë e Allahut xhallashanu ve xhalla xhelalu kur të shoh krijesat e tij, kur të shoh madhështinë, veprën pra këtë botë, natyrën, qiellin, dhe të fillon të mendoj, të meditoj, a thu vetëm ki qjell apo është ki qjell vetëm një pikë e cila na në nxit që të mendojmë me edhe për qjell, qjell, shtat qjell, qjell, ose ose kur mediton rreth detit dikun. Ajo nuk është vetëm ta kujtojmë se ke një ujë i madh një det, mirë po duhet me hym thellë dhe të shohim çka ka në të. Edhe kjo gjithë pra na bën që neve kur do ta njohim Allahun dhe kur me meditim kur do të afrohemi më së miri te Allahu subhanahu wa taala normal që ne do të kemi edhe frikë dhe do të do ta respektojmë Allahun azza wa jall më tepër dhe do të krijim normal urdhnat e Allahut pra të dim të dallojmë haramin hallalin dhe kështu me radhë A ka shembuj të tjerë nga Kurani që të regojnë se edhe pengamberet tjerë e kanë adhuruar Zotin e tyre me, me, me ditin? Uh, Kurani është imbushur me plot shembuj dhe, subhanë po që se marim të ledzem Kurani, Dhe jo racist vallahi njerëzit intelektualë që në botë e pranojnë islamin kur marrin të lexojnë edhe të përherë të parë Kur'anin dhe më njëherë ju ndryshon zemrën që fatkesish neve si musliman apo mund të themi lirisht në këtë troje tona ekziston njerëz ka njerëz që i thon vetes se janë besimtar edhe më piet se herë ke lexuar Kur'anin asnjëherë s'e ka lexuar edhe elhamdullah që e kemi Kur'anin në gjuhën shqipe dhe po që se e marrim Kur'anin dhe ta lexojmë do të shohim se si Allahu xhalla shanu ve xhalla jalalu në çdo thuajse thuajse në çdo ajet në çdo sure tregon shembuj dhe bën nxitje që njerëzit të menditojnë, të logjikojnë, të mendojnë rreth madhështisë së Allahut subhanahu wa taala, rreth mirave të Allahut xhalla shanu ve xhalla Shembuj më të mirë jo vetëm uh, pejgamberi jonë, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam por edhe shumë pejgamber të tjerë për parëshëm, kanë medituar dhe tregojnë se kanë e kanë gjetur rrugën dhe na kanë treguar se si duhet të gjehet e vërteta, por më së për ta kuptuar vetëm për ilustrim, për shembull, do të bëjmë rastin e Ibrahimit alayhis salam. Që Allahu xhalla shan ve xhalla jalalu e të në Kur'an shembullin, pra që shembulli më i mirë i meditimit që të në, në historin e Ibrahimit a.s. i cili në tregon që njëriju se si duhet të gjej të vërtetën, të hnjo zotin e vërtet, apo më smirti me thonë të kuptoj të uhidin e vërtet. Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu në Zotul Ennam, në jetin 75, thot e kështu Ibrahimit ja mundësuam të shoh madhështit e qieve dhe të tokës për të bërë edhe më të bindur. Pra ja mundësuam <coughs> thot, ja mundësuam Ibrahimit të shumë madhështit e qejt e tokës. Për të, për të fituar më te për bindje. Pas të, thot e Allahu Gjeleshanu e Gjelle Gjelalë për, për rastin e Ibrahimit dhe thot dhe na ja treguam Ibrahimit perandurin e qejve dhe tokës për të bërë nga ata që besojnë vendoshëmërisht. Ja treguam reguam pra për e qejeve, a dhe tokës, për të bën nga ata që besojnë vendosë Meditimi i thellë rrëth kryimit të tokës dhe dhe të qelit, është gjaj e cila jep frute pastaj. Frutit më të mirë që njëri ju mund të, të, të fitoj nga meditimi rrëth tokës dhe qelit, është imani i fort, besimi i fort dhe bindja, Ju e dini sigurisht e keni ndëgjuar rastin e Ibrahimit alayhiselatu Jo se Ibrahimi alayhiselam nuk e dinte se kush është Zoti i vërtet. Por për, për, na, për na të na treguar neve se si duhet të gjihet rruga e vërtet. Si duhet të njehet Allahu subhanahu wa taala, treguohet rastin Kur'an, rastin e Ibrahimit, cili një herë paska dalë jashtë dhe paska pa hyrëzit dhe kërë pas ka pat, illin më të matë, pa thënë, kjo është zoti im, pas të e kur ka humbë, illi ka thënë, jo, nuk është zoti im, se zoti im nuk humbë, ka dalë hana, ka thënë, kjo është zoti im, pas të e kur ka humbë edhe hana, ka dalë dili, ka thënë, jo, kjo është zoti im, dhe në fund, pra është ajo ras istërije e gjatë, në fund që ka thot Ibrahimi A.S. Pra, duke medituar, duke menduar, thëtë zoti im nuk është aji cili humbë, për Zotë ime është ajë cili i ka kryuar të gjithë këto, pra ilzit, hanën, djelin dhe planetet qera po edhe mu, dhe ajë edhe i deri të e vërteta. Që në bënd të kuptojmë se kështu në këtë mënir njerëzit duke medituar, duke menduar, duke logjikuar, duke dashur që ta ta ta, ta gjejnë të vërtetën, ata e kanë mundësin pra vetëm duke medituar pra rrëth tokës, rrëth qelit, rrëth ilzive, rrëth planeteve të qera edhe kështu me ratë. Ho që ka mundësi me na i të legu pak më shkurt në bi rëndësin e meditimit në islam? Rëndësia e këti i badeti, apo e këti adhurimi të meditimit shjetë në shumë mënire. Por edhe këtu do të mundohemi që ta sqarojmë më mirë dhe ku mund të hasim dhe ta shohim uh, mund të shohim në vetë jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur e kanë pyet Aishën radhiyallahu anha se cila është gjëja më e habitshme që ka parë tek pejgamberi alaihi salam. Ai është përgjigj e qëfar nuk kishtë të habit që me të pegamberi a.s. Pra, gjdo gjë ishte e mirë. Gjdo gjë që ka të shofë ishte pegamberi sallallahu alaihi wa sallam, pra ishte e habit Mirë po, të regon Aisha se si një natë e cila vlend të përmendet dhe dihet ne si antarë që i përkasim këti ummeti. Kësa i feje të vetme të pranuar tek Allahu xhallahu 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 u ngrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej xhumi, prej shtratit ku ishte. Pra mendo e lën shtratin e ngrohtë. E lën bashkëshortën e tij dhe zgjohet. thot u zgjodh dhe mori abdes. Dhe pasi i mori abdesin, filloi të falet. Filloi filloi të bëj namaz. Dhe ra në ruku. Qëndroi thot aq shumë gjatë në këmbë një herë, pastaj në ruku, pastaj ra në sejdë. Dhe filloi të qaj, Filloi të qaj, aq shumë sa që thot vendi ku u falte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u bë Allahu u lak Dhe kjo thot Uhabita, vet Aisha radhiyallahu anha tregon pra çështën që ka qenë e habithme te ajo që e pjetën sahabët tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot zgjati deri në kohën e sabahut. Në kohën e sabahut kur erdh Bilal i për ta lajmëruar, për ta informuar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam se është koha e namazit të sabahut e pa pejgamberin alayhis salatu wassalam të mbushur me lot duke qajt. Dhe vendin ku ai ka rënë në sejdë i lagët. Dhe pastaj kur e pa Bilalli duke qar e pieti, çfarë të ka bërë të qash o i dërguari i Allahut? Kaq shumë pejgamberi alayhis salatu wassalam ju përgjigj. E sidomos e të qaj o Bilal, kur sonte më janë shpall këto ajete dhe filloi pejgamberi alayhis salatu wassalam t'i lexoj Bilalit. E këta ajete të cilat janë Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi l-leili wan nahari la ayatin li uli Në krijimin e qejve dhe të tokës, në ndryshimin e natës dhe të ditës, ka argumente të qarta para ata që kanë arhësie, kanë logikë dhe kanë intelekt. Kështë ajeti të cilët, është ajet që njeri unë duhet të nëzist mediton rrëdh kryjimi të qieve. Kush i kryoj të qie? Kush i kryoj këtë tokë? Kush, në, kush i a dha këtë madhështi? Pastaj në ndrimin e natës dhe ditës. Dhe të gjithat këto janë argumente të qarta për ata që kanë mend, për ata që meditojnë, për ata që mendojnë, për ata që logjikojnë, për ata që, kanë intelekt. Edhe këto njerëz duhet pak më më mirë me e pa këtë punë dhe vazhdon ai eti jo me kaç. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal-ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar për ata që Allahun e përmendin me përkujtim kur janë në këmbë, kur janë ulur, kur janë të shtrirë dhe thellohen në mendime rreth krijimit të qiejve dhe të tokës. I lartësuar që Allahu ruana prej dënimit të zjarrit. Pra, edhe këtu vet Allahu xhallashanu ve xhallaluhu pikrisht pra, ke ngjarjet që t'i tregohet për Muhammedin sallallahu alaihi ve Aisha, kanë cin këto ajete që e kanë nxit pejgamberin sallallahu alaihi ve sellem të çojë. Dhe i tregon Bilalit se thot si mos të çojë, o Bilal, kur sonte më janë shpallur këto ajete dhe filloi pra t'ia tregojë që ishin krijimin e qejve dhe tokës, në ndryshimin e natës dhe ditës, që duhet njeriu të meditojë, ja? të mendojë për këta, ka argumente të qarta për ata që kanë mendje, që kanë logjikë, që kanë arësie, dhe për ata që Allahun e përmendin me përkujtim, kur janë në kam, kur janë të ullur, kur janë të shtrir, dhe thellohen thell në mendime, në meditime, rrëth shkajt pra rreth madhështisë së Allahu xhallal shanu ve xhallal jara. Edhe këtu përmendet meditimi. Prandaj tham, vazdoi hadis pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për t'i treguar Bilalit i tha i mjerë është ai që lexon këto ajete dhe nuk mediton rreth tyre. Çka dashti pejgamberi sallallahu alajhi wasallam t'i tregon Bilalit dhe neve se i mjerë është ai që i lexon këto ajete dhe nuk mediton rreth tyre shumë pak njerëzit sot meditojnë rreth fjalëve të Allahut xhallal shanu ve xhallal jalaluhu. Pra, siç tham edhe më man, ma, më ma, lart, shumë ajete pra na nxisin neve që të meditojmë, të mendojmë dhe këtu Allahu xhallal shanu ve xhallal jalaluhu pra na bën që neve të ë ta përdorim logjikën tonë, kujdesin tonë, përqendrimin tonë rreth asaj çka e shohim. Pra shohim tokën, shohim qëllin, shohim kriesat të ndryshme, shohim ndrimin e natës dhe ditës, shohim oqeane, detra, lumej dhe gjitha këto, njeriu ta nuk bën ti ti lën ë uh, ti lën diçka që ai të meditojë, të mendon kush është krijuesi i gjitha këtyre. Prandaj uh, këto ajete na bën që neve ta kuptojmë edhe më tepër. Pastaj në një hadith tjetër thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam meditoni rreth krijesave të Allahut dhe mos meditoni rreth Allahut. Kur e kanë pyet një herë gruan e Abu Dardas, <coughs> se cili ishte adhurimi më i madh e bu dërdaja e dini si është përgjegj gruja e bu dërdas këtë thënë adhurimi më i madh e bu dërdas ishte meditimi a i undalte dhe meditonte meditonte nga se e praktikonte këtë me zemrën e ti me logikën e ti, me mendjën e ti për të gjithë rrugën e vërtet një djetarë thëtë drita e besimit është meditimi. Aje që e ndryqon imanin tonë. Aje që e ndryqon besimin që të reflekton të këtë nur është meditimi kur njëriu ndalet dhe mediton edhe më tepër. Vend përmendet këtu kur jemi uh, në këtë qështja apo në këtë pikë, Hasan El Basriu ka thënë se meditimi i një ore është më i vlefshëm se sa namazi vullnetar i një viti e shikoni se çfarë rëndësie dhe çfarë vlere i ka dhënë meditimit si adhurim. Pra një orë adhuri uh, meditim është më i vlefshëm dhe më i rëndësishëm në dinin Allahu Allahut xhallashan ve xhalla se sa një vit namaz vullnetar. Nëse me meditim njeriu e kupton hakun, e kupton të vërtetën dhe arrin ta kuptojë pse falet, pse agjeron, pse i krijen ibadetet, pse duhet të sillet mirë me njerëzit dhe e ka frikën ndaj Allahut xhallal shanu ve xhallal jalal. O cilët janë llojet e meditimit në aspektin e adhurimit. Ekzistojnë shumë lloje të adhurimit në meditim. Pikërisht në dinin Allahut xhallal shanu ve xhallal jalal për anë fen islame ekzistojnë shumë lloje. Mund të përmendim disa, gazet këtu në çfarë ndalemi ka për të thonë shumë gjara, Por do të përmendim kështu shkurt edhe një, një nga një koment të shkurtur për secilën. Meditim rreth bagëtive të mirësive të Allahut xhaleshanu ve xhale xhalalu. Pra është një lloj i ibadetit, është një lloj kur njeriu ndalet dhe mediton rreth të mirave të Allahut xhaleshanu ve xhale xhalalu. Omer ibn Abdul Aziz i, i thotë se të menduarit rreth mirësive, rreth bagative të Zotit është adhurimi më i mirë para mendon njeriu ndalet dhe ta kujton uh, begatitin Allahu xhaleshan. Begatia më e mirë që i ka ardhur nga Allahu xhaleshan është udhëzimi. A, a, mund ta ta para mendon njeriu po të mbetet i paudhëzuar. Nga se njeriu kur udhëzohet kur e kupton hakun, kur e kupton të vërtetën, kur fillon ta njohë Zotin e vet, atëherë e kupton se si ka qenë kur ka qenë i paudhëzuar në çfarë dalaleti, në çfarë humbje, në çfarë mrzie, në çfarë ë në, në, në gushtësi shpirtërore ka pat. Andaj ai duke medituar mirësit, pra të qenurit musliman. Mirësi tjetër që Allahu xhaleshan o xhalla Gjelle xhalalu na ka bën njerëj, ngase ne kemi mund të jemi edhe diçka tjetër në krijes tjetër, një fidan, një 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 therr apo një kafsh, një krijes tjetër që nuk, nuk nuk, e them këtë për të nënçmuar ata. Por ke mund, kemi mund, ti jemi çfarë do, mund edhe një guri. Mirpo Allahu na ka krijuar si njerëj. Andaj mirësi të tjera të mediton rreth vetes njeriu. Që Allahu xhaleshano ve xhalle xhalalu e ka dhën bukurin. E ka dhën kokën, mendjen në kokën e njeriu. Pastaj sa bukur e ka dhën, fizionomin, pas taj problemin e qarkullimit, të ushqimit, pas taj mështë të përmendim mirësit e ushqimeve që Allah Azza wa Gjell në i ka dhonë që neve të ushqime të hamë. Dhe kitë, gjitha këto njëri ju ndalet, pra është një prejloj jeve të ibadetit, pra meditimi rreth të gjitha bagative dhe mirësive të Allah të që e përmendëm edhe rastin e Omer ibn Abdulazizit, që ka thënë se të menduarit rreth mirësive, rreth bagative të Allahu xhallashan ve xhalla xhalalu është adhurimi më mirë. Po ashtu kemi meditim rreth veprimtarisë, veprës madhështore të Allahu xhallashan ve xhalla xhalalu. Në Kur'an gjejm shumë ajete të cilat na e tërheqin vëmendjen dhe na në nxisin për meditim rreth krijesave të Allahu xhallashan ve xhalla xhalalu. Për shembull kemi në surat ul ku Allahu azza ve xal në nëzit, duke në thamë, bismillah e fela janë dhuruna ila l'ibili kajfa khulikat, wa ila s'samai kajfa rufiat, wa ila l'gjibali kajfa nusibat, wa ila l'arudi kajfa sutihat. Thëtë Allah lë shanu kështu, bërë një nëzit kërkon për njërzive, që të fillojnë të meditojnë, të fillojnë të mendojnë, thët, a nuk i shikojnë i deve se si janë kryuar? Edhe qëllin si është ngritur lartë, edhe kodrat si janë venduar, edhe tokën si e nështruar, e ti pra këshilom, se je vetëm për kujtuës. Pra, Allahu kërkon dhe në nëzit, neve pra që uh, ta adhurojmë Allahun duke medituar për madhështin, për veprimtarin, e Allahu gjeleshanu, e gjele gjele luhu. Përste po është të Allahu në Kuran në sërutu e lëbekarën, a jeti 164, është fakt se, në krijimin e qieve dhe tokës, në ndrimin e natës dhe ditës, të anijës që lëndron në detë, që usjel dobi njerëzive, në atë shi që e lëshon Allahu prej se e me të në tokën pas vdekjës e saj, dhe për hapë në të nga gjdo loj gjallese, në qarkullimin e errave dhe reve të në nështruara me së qieli dhe tokës, në të gjithë këto <coughs> për një popull që ka mendë dhe ka Argumente, e shini, se si Allah Azza wa Gjell në tregon në nëzit që neve të meditojmë rëtë gjithë këtine që i thamë dërritash, dhe në fund në tregon se gjitha këto janë argumente për njërëzit që kajnë logikë, që kajnë mentë dhe që kuptojnë. Pastaj po ashtu në stru të Allahu Allah Azza wa Gjell, thua ju, u thëtonin e tokë, e shikonin se si filloi krijimi, Tregon një, një nga shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se një delegacion nga Jemeni erdhon në Medinë dhe e pjetën pejgamberin alayhisratu wasallam si ka qenë gjithësia para krijimit. Muhamedi alayhisalam u projecë ekzistonte vetëm Allahu subhanahu wa taala në një transmetim tjetër thuhet gjëja e parë që krijoi Allahu ishte penda, të cilës i tha shkruaj dhe ajo shkroi gjithçka që do të ekziston të deri në ditën e kiametit. Po ashtu tu uh, vlen të përmendet, nëse kemi ko, hadisin që e trasmeton e bo Hurera, radiallahu anhu, ku të regon se një ditë Muhammedi sallallahu aleyhu wasallam sallam, të më mori për dore dhe më tregoj duke më thënë. Allahu e kryoj dheun ditën e shtunë, kryoj malet ditën e djelë, krijoj pemët ditën e hënë, krijoj të keqen ditën e martë, krijoj dritën ditën e morkur, krijoj kafshët ditën e ente dhe krijoj ademin pas ditën pra të prentës gjumanë mas dite. Dhe gjitha këto njëriu pra për shdo ditë duhet ndalet dhe të mediton pra rreth krijimit krijim të arisa Allah të gjallëshanëhu dhe gjallë dhe gjallëhë. Pastaj si lojtë qeter të meditimit, vlen të përmendet edhe meditimi në bukurit e islamit, e cila në bënd që të kuptojmë mas mirti urnët e Allah të gjallëshanëhu dhe gjallë dhe gjallëhë. A thu njeri ndalet ndonjëherë dhe të mediton përse të falim namaz. Që është namazëj? nga se edhe në vet namazin njeriu duhet të meditoj. Pra, në të gjitha bukuritë, mirësitë e Islamit të meditoj rreth namazit, të meditoj rreth Kuranit, të meditoj rreth agjërimit, rreth zeqatit, të meditoj rreth haxhit. Pra për të gjithë bukuritë, urdhnat e Allahu xhalla shanu ve xhalla E pse mos ndalet të meditoj rreth harameve? Pse Allahu azza ve xhalla ka ndaluar alkoolin? dhe këtu të përqendrohet dhe të shohë këqijat që i sjell ajo të përqendrohet në meditim rreth uh, haramit të të cilët Allahu Azza wa Jalla ka ndaluar pirjen e uh, hangrën e mishit të derit, softhinave, dhe këtu njeriu duhet të meditojë. Dhe këtu, edhe kjo është një i ibadeti duke medituar për bukuritë që na i sjell në i sjell Islami. Dhe uh, po ashtu Vlen të përmendet edhe meditimi që është rreth ayeteve të Kuranit. Rreth fjalëve të Allahu xhallahu ve xhalle xjalalu për ayeteve kuranore. Dhe këtu do të ndalemi pak për të thënë edhe diçka më shumë në lidhje me meditimin rreth fjalëve të Kur'anit të Kërimit. Njeriu nuk do të përfitojë nga Kur'ani vetëm se emson e mëson leximin e Kur'anit. Apo ndoshta edhe mësimin përmendsh. Edhe pse pjesërisht ka sevape, më po në çonse nuk ndalet, nuk ndalet që të meditojë rreth fjalëve të Allahut xhallashanu ve xhallaluhu kur e lexon Kur'anin, atëherë ai nuk do të përfiton kur gjë. Pra, vet ajetet e Kuranit apo një sure ose në namaz kur fal, ai duhet të meditoj. Prandaj thot Allahu xhaleshan u xhale xhelalu kur jemi këtu te meditimi mbi ajetet kuranore. Allahu xhaleshan u xhale thot në një ajet të kuranor në suratul Muhammed në ajetin 24 thot e fela jetë të beru në Kur'an, subhanë Shikoni se si Allahu të hu, pjet njerëzit a thua vallë pse këto njerëz nuk meditojnë Kur'anin? Pra nuk ka thënë Allahu Azza wa Jall pse këto njerëz nuk lexojnë Kur'anin? Por pse nuk meditojnë mbi ajetet e Kur'anore dhe përgjigjen e jep vet Allahu Xhallashanu Hu Xhalla Jalalu am ala qulubin aqfalha. Çka do të thonë? Vet e tregon me siguri se zemrat e tyre janë të mbyllura me drinj. Këtu na tregon se meditimi është ajo e cila e bën që njeriu t'i hapet zemra, ta kuptoj, për shkak se nëse njeriu nuk mediton rreth fjalëve të Allahut, rreth asaj që thamë deri tash, çka ndodh me njeriu? Pra i mbillet zemra, si mbillet zemra për mëkateve, për gjunaheve. I vjen dri zemra së tij. E kush mund ta hap atë vetëm duke medituar. Pra, po që se bëjmë një lidhje mes asaj që Allah azza wa xal kërkon prej nesh që të meditojmë dhe thotë çka kanë njerëzit që nuk meditojnë për shkak se ata i kanë të mbjellur zemrën e tyre me mëkate të mbushura nga se nuk kanë medituar dhe kanë hin gjuna e kanë hin mëkate kanë bërë gjuna Allahut dhe janë larguar prej Allahut xhaleshanu ve xhalla xhalal. Prandaj edhe kjo na bën që neve një argument edhe më shumë tim atë që e tham në fillim se uh, me vërtet meditimi është një ibadet i haruar të cilët njerëzit i ka larguar shumë. Hoqë në fund ka të kamë si të nga vetëm disa dobit të meditimit. Uh, me meditimin që e thamë deri tash, njeri ka shumë dobi dhe nuk mund të numrohen rruga më e lehet për të gjithë të vërtetën. Rruga që na e mundëson të jafrojmi Allahut subhanu wa ta'ala, të jemi më afër ti, të jemi më larg mëkateve. Të jemi më devotshëm. Ta kuptojmë ë qëllimin e krijimit, ta kuptojmë qëllimin e ardhjes tonë në këtë në këtë botë është meditimi. Pra dobit që njeriu mund të përfitojë nga nga meditimi janë të shumta. Ë ajo më e dobishme dhe ajo më e mira që neve mund të përfitojmë nga nga meditimi është që ne arrim të njihemi me emrat e Allahut, të njihemi me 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 mirësitë e Allahut, të njihemi me urdhnat e Allahut, të njihemi me një fjalë të njohim Allahun xhallashanu ve xhalla xhelalu, të njohim madhështinë e Allahut subhanahu wa Ta'ala, edhe kështu të fitojmë atë që Allahu na e ka premtuar që është xhenneti dhe të largohemi apo të të mbrohemi prej zjarmit të xhenemit. Andaj lus pra të gjithë ndëgjuesit, të gjithë besimtarët që spaku mos të ditë, po do të ishte mirë edhe në, për çdo ditë, por në javët që të ndalen dhe të largohen apo të mbillen diku jo të largohen sikur që ka qenë kohën e pejgamberit, është ka shkuar në shpellën e Hira dhe ka medituar. por neve mund të ndalemi kudo që të dalim diku. Dil edhe njeriu mund të meditoj vetëm rreth një bubrecit. Dhe ta shoh organizimin dhe jetën e e, e mizave përdhëse. Se si e organizojnë, apo shikon një bletë, edhe ndalo medito. Shikoj e gjethin, tash në vjesh, si pikon, kush është aji që në pranverë është i gjelë, bërë tash është i zvejë, i zvejë. Dhe ndalo medito, medito rrëth ujtë, i të burimit që delë. Medito rreth vetes e pra ndalu medito, nga se me meditim do të përfitoj shumë edhe do të njojsh mas mirë Allahun Allahën azza wa gjellë dhe porosit e ti. Hoq, ju falim deri që ndajtë të kohë tjeni pjesë e këti emisioni dhe lusë Allahun që shpërblem e gjennë të lëfirdevës. Amin, inshallah edhe juve edhe gjithë në dëgjusit, lusim Allahën gjellë shanu vë gjellë gjellalu hu që na dhzoj, na dhzoj, na dhrejtoj, na të nëzëzoj, të në drejtoj dhe të në bëjnë nga besimtar të cilat në përpikshmëri me meditim, me studim, me ledzim, me kuptim, me kujdes, pra të njohin Allahun Gjellëshan wa Gjellë Gjellaluhu, të njohin emrat e ti dhe për të arrit shpërblimin që Allahu Azza wa Gjell në ka premtuar në evesi vesim ta. Shikues të ndëruar, kjo ishte e gjitha saj për këtë kët, kët, këti emisioni. Ne këtu do të ndahemi, bashkë të kojmë në emisionin e radhës. Dheri atër, qofshin në mbrojtet e Allahu Subhane wa Taala. Assalamu alikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ummi hayati u janë انت عيوني وبسمتي حبك شعاع بموجتي والشعر من حبك يسيل والشعر من حبك